Në periudhën nga 6 gushti deri dje në territorin e shtetit janë konfirmuar 45.621 qytetar pozitiv me COVID-19, prej të cilve 12.375 persona apo 27% kanë qenë plotësisht të vaksinuar. Sipas statistikës në 2 muajt e fundit, 33.246 qytetar, gjithsesi 73% e atyre pozitiv ndaj COVID-19 nuk kanë qenë të vaksinuar, theksohet në analizën e personave të vaksinuar nga rastet pozitiv me COVID-19, që sot e publikoi Ministria e Shëndetësisë. Për të vaksinuar, siç theksohet në kumtesë, konsiderohen persona të cilët janë të vaksinuar me dy doza dhe kanë kaluar të paktën 14 ditë nga marrja e dozës së dytë të vaksinës. Përqindja e personave të shtruar në spital të cilët nuk janë të vaksinuar është 75%, derisa vetëm 25% e pacientëve të shtruar për momentin janë plotësisht të vaksinuar. Vdekshmëria e të pavaksinuarit është shumë e lartë, tregon analiza. Në periudhën prej 6 gushte deri dje, në territorin e shtetit kanë vdekur 1592 pacientë me COVID-19. Prej tyre, 1310 pacientë apo 82% nuk kanë qenë të vaksinuar, ndërsa vetëm 18%, gjithsesi 282, kanë marrë vaksina. Sipas analizave të vdekurit, kanë pasur disa sëmundje të kombinuara kronike. Pacientët kanë qenë të vaksinuar me të gjitha llojet e vaksinave të cilat janë në dispozicion të ne. Çdo vaksin që e kemi në dispozicion është e sigurt, informojnë nga ministria dhe u bëjnë apel qytetarve të vaksinohen, sepse vetëm kështu do të vim deri në imunitetin kolektiv dhe do të parandalojmë përhapjen e mutacioneve të SARS-CoV-2.